Nëse do të ngrini një kërkesë padi në gjykatë, do t'ju kushtojë 37 deri në 50% më lirë. Qytetarëve deri më tani për të përfituar këtë shërbim, u është dashur të paguajnë 12.000 lekë të reja, ndërsa së shpejti do të paguhet gati gjysma e vlerës. Uljen e tarifave e ka njoftuar Ministri i Drejtësisë, Zoti Nasip Naço, gjatë raportimit të tij në Komisionin e Çështjeve Ligjore për Progres Raportin 2014. Nga ana e tutjes, të gjithë qytetarët do paguajnë më pak për të paraqitur një kërkesë padinë në gjykatë. Do paguajnë 37.5 dhe në 50% më pak. Një tjetër risi do të jetë edhe një ligj i ri për burgjet që do të jap fund emërimeve pa kriter. Kam parë në sistemin e burgjeve që janë marrë nga jeta civile pas një lloj funksioni, pas një lloj trajnimi me profesione nga më të çuditshmet, duke vënë drejtues apo në nivele të tjera, të cilat për shkak të vetë etikës nuk do doja t'i përmendja këtu publikisht, po sigurisht që ka shumë probleme të cilat ne me ligjin që të sjellim brenda muajit dhjetor në parlament të bëjmë ndryshime të përkatëse që ky sistem të përmirësohet një herë mirë. Kreu i Drejtësisë Shqiptare Nasip Naço ka hedhur akuza për Këshillin e Lartë të Drejtësisë se nuk ka emëruar kryetarët e gjykatave, por ka lënë për te jafateve njerëzit që i drejtojnë aktualisht këto institucione. Ministri Naço ka bërë me dije se nga 10.000 çështje janë shqyrtuar vetëm 1.000 të tilla për 17 gjyqtar.